Ja, sot që qatë kjo. E ti, sot qatë. Ma se pak furim, ka? Ka, ka, shullala, ka në beru man. Sma dhe k***in. Parti. Pua, ata për zotit. Jo, mu i parti, ata. Kulli për venë. Ja, dhe Blerando. Blerando ta! Më së foj është. Blerando ta pasha zotin, ata? O, qëtu një? Po, zotin Iliriana, përse përse e krytë. Alo! Qele, ata? A, i nuk di shka pa, për që është të ndakë. A, o një që është të parë zotin. Jo, përse të të tërsë. Ja, ja, ja. Pari, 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 pari. Po, a? Po, dhe ti më me andë e qatë. Ulu, unë e u që se zare për një, ku ku për mu e. Ku ku për mu që zare... Bërë mo. U që për, edhe, apesheja dhe, fjallë tjera për më të këtë. Ku ku. Paranoja jam, bo, paranoja. Kisha me da një dyja këto, ah! A mu që shë tha fjallën e që, me gjelëshaj. Shte, e? Po që shtu më ta, e njiva më jone. Po, edhe mu më dok, po anglesht ka të këtë. A, të dok ka aty që shto? Edhe mu më dok. Unë të ashtë ku, që ka tha? Këtë jo së më tha mu. Të ishtë ahurë me bërë në janë. Jo më se zgudzon me të. U që si se në puni, me veç të me, së di. Hu. Ani më te, pëse i me burë këto. Që ka në me burë këto? E këshë nërë kanalat, krejtë. E këshë në shkrinë. E këshë bo me plenë në Big Brother. Plenë. Musë i kamerë të shnikë për meja. Ka të bo me plenë, me penë. Me penë i këshë në bërë, të të ndajtë tuk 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 tuk. Të më dhe të shkrojnë, ja. Kamerë të shnikë për meja. Kështë këshë pa mu shnikë. Skandal! Kështë njekin kamerat, po më pëtoni këshë njekë që ka me burë këto. Unë të zahime burë, kërë isha pa horë. Po dhe si. Horë isha pa. Di, e di. Tjerë pa nërë të këtë mujtë me flajtë, qëtë në atëm. Zë do është me vënu më si. Bipat! Bëllë i beshtë! Mikrofonin. A, për të malë kështë thonë, hajtë maj. Të nalë mikrofonin, nalë të kamerën. Ula, ula, la. Ga, ga. Vlej ma, qëra të muzikë, pashë. Kamerat në i përmenke. Hajde, që muzikë, putë cukare. Qupi, qupi. Hajde, këcejna, pak. Olaj, malë, që nërë bënaj muzikë. Kujtimet më vinë në pas. Kjo dashuria, jo në baroj. Me ty në më në klas. Se shihemi shumë rrë. Shkëmbej nga një shikim. Se ti kam bëhala, ishe shkini. Pa ty në shtratin ton të vjetër, unë do të ndaj me dikën tjetër. Por imazhi jo të mua, shpesh më shfaqet